Mbledhjes. Dhe krye negociatori. Pa tjetër që ne do të flasim me kuvëndin, ju sjell në vëmëndje që ne nuk jemi një institucion i cili në respekt të kushtetutës mund të sjellim legislacion pran kuvëndit. Pra, ai do të vi ose përmes lobimit të një deputeti, paremir ju mund ta merrni iniciativën legislative apo dikush tjetër, apo përmes përmes ekzekutivit. Kështu që ne në këtë pikë thjesht jemi vetëm duke bërë avokaci të këtyre amendimeve që po realizojmë. Fushat, a keni bërë fushat në media për ngritjen për në kuadër të advokacisë? Jo, fushat në media nuk kemi bërë, përveç se nëse nuk kuptohet si fushat në media debatet të ndryshme të cilat nga në njerë edhe unë mund t'jem përfshirë shkarazi, pa çka se jam përpjekur të arruaj është zakonisht shumë veten në këtë pozitë të re të kryetarit të autoritetit të konkurencës. Natyrisht kjo kërkon edhe shpenzime për kace, nuk i kemi të parashikuara në këtë kontekst në bugjetin tonë. Dhe fundit, neni 30 i ligjit a pengon kjo edhe njofjen, transparencën, për ata që na dëgjojnë, bëhet fjalë për nenin 30 të ligjit për mbrojtjen e konkurencës, i cili parashikon në lidhje me sekretin tregtar edhe konfidencialitetin. Jam interesuar edhe personalisht, zoti Leskaj, me sinqeritet ja u them këtë, edhe duke lexuar, por edhe duke folur me koleg ndërkombëtar sa herë që më është dhënë rasti. Në fakt një nen i tillë ekziston në çdo ligj përkatës antitrust, sepse këtu duhet parë dinamika e racionales që ngre legjislatori kur harton një rregullim të tillë. Ai në këtë rast qasja është pro ndërmarrjeve të biznesit, sepse janë pikrisht sekretet e tyre, të cilat duhen ruetur dhe nuk duhen ekspozuar në mënyrë që ato të mos dëmtohen gjatë proceseve hetimore, vendimarjes së agjensive të ngjashme me autoritetin e konkurencës, apo kur këto agjensi shkojnë edhe raportojnë pranë institucioneve të tilla si kuvendi, si parlamentet përkatëse të nacionale. Kështu që është e rëndësishme, ka dhe rastet shumëta gjyqësore, më i fundit është ai midis Microsoftit edhe Departamentit të Shtetit në Shtetet Bashkuara, kur Departamenti i Shtetit i kërkoi Microsoftit të dhëna dhe gjykatat thanë që jo, nuk mund të shkoni për te i kësaj se kjo përbën sekret tregtar i cili nuk mund të ekspozohet gjithandej. Kjo është një situatë vërtet triki, për ta thënë më të paktën, edhe ligji si kundër është, ne po përpiqemi të bëjmë një riformulim të nenit 30, po besoj se në ato terma do të mbetet sërish, nuk do të largohemi shumë nga gjithmonë ka për të pasur një nen në një ligj për mbrojtjen e konkurencës i cili të siguroj sekretin tregtar dhe konfidencialitetin. Ndoqet në pak momente mbledhjen e Komisionit e Ekonomisë, nderuar shikues, në transmetim të drejtë për drejtë, këtu përfundon.